disa qindra njerëz marshuan në rrugët e El Pasos. Të shtunën pas dite, kur arritën në një grup emigrantësh të grumulluar jashtë një kishe, ata kënduan atyre "No están solos", nuk jeni vetëm. Rreth 300 emigrantë janë strehuar në trotuare jashtë kishës së Zemrës së Shenjtë. Disa prej tyre kanë frikë të kërkojnë strehim formal, thonë avokatët, mes kufizimeve të reja që synojnë të godasin kalimit ilegale të kufirit. Kjo është skena që do përshëndes presidenti Joe Biden në vizitën e tij të parë të bërë sot në kufirin jugor. Presidenti njoftoi javën e kaluar se kubanezët, nikaraguanët, haitianët dhe venezuelanët do të bëhen në Meksik nëse hynë ilegalisht në SBA, një zgjerim i një politike migracioni të epokës së pandemisë të quajtur artikulli 42. Presidenti Joe Biden po shkon drejt kufirit, udhtimi i tij par atje si president pas dy vitesh ndjekje nga republikanët, të cilët kanë cilësuar si mjaft të butë për sigurinë kufitare, ndërsa numri i emigrantëve që kalojnë është rritur në mënyrë spirale. Biden do të qëndrojë disa orë në El Paso, në Texas, aktualisht korridori më i madh për kalimet e palishe, kryesisht për shkak të nikaraguanëve që ikin nga shtypja, krimi dhe varfëria në vendin e tyre. Ata janë në mesin e emigrantëve nga katër vende që tani janë subjekti dobimit të shpejtë sipas rregullave të reja të miratuara nga administrata Biden javën e kaluar, që të roqi kritikat forta nga avokatët e emigracionit.